për shëndetje miq, të flasim pak për rastin Ahmetaj. Ashar Ben Ahmetaj peshku i madhë, pa dyshim që është peshku i madhë. Mosarojmë që ka qënë zëvëndës kryeministër, ka qënë numri 2 në basë e dhe ka qënë një personi rëndësishëm sëpse ka qënë zëvëndës ministri i cili zëvëndës krye ministri në diesë, i cili është marrë me rindërtimin e pasojave të tërmedit. Ka shumë akuza për të gjatë periudhës rindërtimit ku disave ju është dhënë shpërblimi sepse kanë qenë militantë të Parti Socialiste ose ose është bërë disa rindërtime janë bërë vetëm për fasad, por nuk është kjo e rëndësishme Sepse kjo ka qenë në fakt guri fundit në biografin politiket të Ahmedaj. Ahmedaj ka qenë minister i ekonomisë dhe minister i financave për një periudhë të gjatë kohë. Pastaj ka qenë në posta kyçe dhe mund të thuash që ka qenë figura kryesore vërsa për sa i përket politikave ekonomike të Partisë Socialiste. Arben Ametaj ka qenë një figurë e cila ka lëvizur miliarda euro ose para lek në sektor të ndryshëm të vëndit. Arben Ahmed është akuzuar shpesh si favorizus i oligarkëve shqiptarë, madje që ka raporte me këta oligarkë. Pa dyshim që është një njëri i cili nuk ka pasur e, afinitetin e ramës, dashurin e ramës, e, më tepër ka qënë një njëri i cili imbaron të punë në ramës. Do më thënë, e, në qovë se rama kërkonte, si që ka në cilin e ti kërkonte të imbarohi një punë, Arben Ahmeti nuk i bënte shumë pyetje, po ku do ta gjej këtë, ku do ta gjej atë? Arben Ahmeti mbaronte punën. Dhe kjo ka qenë dhe arsye që Rama e ka e ka promovuar, le të themi, ose e ka mbajtur në krah, por nuk është e ka pasur një lloj uh, feelingu, një lloj mirëkuptimi, një lloj dashurie midis dy sytyra. Jo ka qenë Arbena Ahmeda ka qenë një i i panevojshëm në stafin e Ramës. Mirpo jemi në momentin kur Arbena Ahmeda i thirrët si e, i pandeur nga Spaku për çështjen e incineratorëve. Si qëndron e vërteta, është një qështi e cila ka qarkulluar shumë në shtypë, është bërë objekti kryesor i akuzave të opozitës dhe ndërko kemi një zhvendosje të akuzave të opozitës ku akuzot direkt rama dhe përjashtoj ametaj. Kjo ka ardhur për arsye dhe cilat njerëzit i supozojnë për një loj marveshi që mund këtë bërë ametaj me opozitën, për mos të sulmuar, se qëfar është në pengë në këtë marveshje mbetet për të zbuluar, ose nuk ka për të zbuluar kur, por e vërteta është që ka qenë gjithmonë opozita e cila sulmonte të pikërisht Ahmeda dhe Rama në blokë, në dërshë atë ashti e ka zhvendosur targetin vetëm të Rama. Por së vërtet që Rama edhe i ka marrë për një pjesë të goditjeve. Ktu mos harojmë që u b komisioni hetimor dhe Rama doli vet dëshmoi dhe e mbrojti çështjen e incineratorëve. Si është kjo çështje? Kjo në fakt në për të shqyrtuar nga drejtsia, sepse është një qështje e koklavitur. Nuk bed fjal për një incenerator, bed fjal për tre incenerator, i tiranës, i elbasanit edhe i fierit. Njëri për i tyre është në sekuestro, tjetrit vazhdojnë dhe jemen para në bazë dhe kontratës, si që është incenerator i tiranës, sepse ati mbaron kontratën në vidin 2025, në më thë në 2025 në, në duhet jetë gati, pra nuk ka një arsye që të ndërpritet financimi i tia, sëpse është brënda a fadheve. Ndërko, ky i Elbasanit është vë në funksionim, mirë po funksionimi predendojt që sësh me cikl të plot, si që është kërkuar në kontratën që është hartuar me dispalve. Pra, jemi një pikë ku kemi të bëjmë vërtet me tre inqenerator, po mbedet për tu zbardhur se cila problematik që ndronë të vërtet dhe cila problematik nuk që ndronë. Lëviz, këtë naturisht që duhet të zgjidhi drejtësia, naturisht që është një lëvizje e guzimshme, dhe mbedet për tu parë se nga gjithë kjo mjegullnaj, në bazë gjithë kësaj migunaje, qëfar mali fshihet. Politikisht është një qështje e cila pa dyshim e godet e Edi diramen, për faktin sepse është i disati personaj që ndodhet në ngoditjet e drejtsis, mos arrojm këtu njerëz të afërt, njerëz të cilët ne e kemi parë që Rama ari më ta, siç janë do vitë luftër koka, pastaj është kryetari i bashkisë Dako, pastaj Samir Tahiri. Janë njerëz për të cilët Rama ka dhënë garanci për ta. Tashti vjen Arbena Metaj. Padoshim që kjo është një kosto politike për Rama. Rama thot që këta janë njërës që e kanë përgjësin individuale. E vërtet është, përgjësia është individuale. Mirë po, pa dyshim që këta i shkaktojnë kosto dhe Ramës. Dhe, në për të parë, qarë kosto shë janë, sepse gjdo monel ka njërë nanë, po ka dhe anën tjetër, ku Rama mund të përdori si kalbet e duke thënë që shkoni. Uh, janë dy gjëra pozitive nga gjithë këto zhvillime. Së pari, reforma në drejtësi po funksionon, së dyti, unë nuk mbroj askën dhe jam i pasër për sajë përket qështjeve të korupcionit. Dhe në qofë se do di taluaj këtë dhe rama nuk është nga ta që nuk di taluaj, uh, dhe themi, propagandun, nuk dita luaj prezantimin publik, nuk dita, nuk është nga ta që nuk dita të anëzjeri vetën gjithmonë në dritën e mirë, pa dyshim që ka për t'i përdoru këto, dhe pasaj së sa efekti publik mbetet për t'u parë. Por gjithashtu ka edhe të drejten që të thot që, pëse zgoditet edhe krau tjeder për korupcionin e të shkuarës. E, kjo naturis që është një hap që e kanë pritur votusit e ramës, e kanë pritur madje që se erdi rama në pushtet, rama thoshe që unë nuk e kam drejtësi në dorë, mirë po nuk mund të thuash në tashmë që drejtësia është në dorë të berishës si jo. Drejtësia nuk është në dorë të Berishës. Kështu që nëse ka bërë Berisha diçka, kjo drejtësi duhet të godasë dhe kraun të jetë. Fani, kjo mbetët për të parë. Kjo mbetët për të parë, gjithmonë kur godasin një personaj nga krahu i majtë, për hape zëra që të ashti do kemi një arestim edhe nga e djatha, por maksimum një asaj që bëhet është një marje në pyëtje e Fatmir Mediut dhe Azgjimotever, vazhdon goditja e të majtëve. Gjësësi, këtu do jemi, shpresojmë që në bazë gushtit që fillojnë pushimet e drejtësit, do kemi historitë të tjera, goditjet të tjera, goditjet të cilat do kenë të bëjnë më shumë se me drejtësin edhe për një rivendosje në pozita lethemi të drejta të historisë, të asaj historie që gjithë kush mund të iki, mund të vjedhin e mund të iki, po nuk do të shpëtoj drejtësis. Kjo mbetët për të parë. Unë ju falenderoj që më ndoqët, gjithmonë në fund, ju ftoj të bëjnë i pjesë e kanaleve tona në Youtube, dritarit i vidhër, dhe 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 dhe